Ciao bobo, ciao bobo, compra da minha vida. Os pão de dia, creio que está a vir a vender. Comendo uma, né? Vă na nina mea este așa. Hai să mă aștept, da. Și ce aș cât? Hai Nim kono të lori teme, të lokire, ka ndu një, nuk ka ndu shpërthimi, edhe ato kanë kësy disa super në ato lori. Edhe ato kanë ndu nuk shpërthimi, kanë kërës... Qëfar cupa? Cupa të hekrë të jenë konë. Nuk një meter ka posë në matë vëgla, cupa ka posë të rënditje. Unë nim kono të lokire, edhe shprisim ka ropë i dures, qa që ka posë dridhe të furtë.